Tani këto para ishin të tuat, ishin të familjes, apo të fëmijëve. Ishin lek të djalit. Djalit të jetojnë. Të djalit që jetojnë. Ishin lek të djalit. Po. Por kishte të drejt firme, shefua. Po, edhe shajqire. E kuptuam. Dhe mori dhe adha. E, i mori dhe lekët edhe miku, as flet, as bën, nuk vjen, as në gjyq, as flet, edhe vëllai që të vdik nuk të foli me goj. Tani ja keni bërë, ja keni bërë pagesën me bank, apo ja keni dhënë kështu? Ja bank i ka ma lekët, në bank edhe ja ka dhënë. Jo, jo, si ja ka dhënë, ja ka dhënë durazi, kesh. Durazi, durazi, durazi. E pra, ja ke dhënë, i ke marrë nga banka, dhe ja ke dhënë durazi. Banka dhe i ta kesh të dorë. Pa tjetër, se me bank nuk i merë të dotaj. Jo, si ta i... Normale. Ja kalon të në logari bankare. Jo, pra, ja ka kaluar. I ka të requr. Pa, a i... Por i ka njojtur a i. I ka njojtur se ka bërë... I ka njojtur, po, po, ka bërë një karatë materiale. Okej. Kshu, ka vajtur dhe në gjyqë zotria, i ka dalë edhe gjyqi protia, që normalisht Avniu duhet i kthej 20 milion, jemi sot në 2024 dhe s'ka marrë asgjë. Ku është ai? Avniu ka ikur në Gjenova dhe nuk i përgjigjet. Dhe zonja i thotë, shko në Gjenova, meru ti me të, jo djemë të mi. Të vritë e djemë për ty. Kërë të meret me të, ose qatë të themun. Po ti pse do të nëzirësh jashtë burin? Të nëzirëja se qatë, për do shesh të pinë, jam djali lekët. Atër avaja thot, unë do shes shtëpin, ti kthej djalit lekët. Do dali dhe avaja. Edhe ti ikim nga shtëpia. Po, ta një zonë zotria jo, nuk dal. Ato shtëpi, nuk është gjithë do se, jenë janë emërtim. Dhe ti jenë bëmri të në. Janë tëtë fëmi, janë tëtë fëmi edhe unë nëmë, ti qake një pjesë të vogël. Një pjesë të vogël, e, e. Se ke për vetëm shtëpi. Se ke për vetëm shtëpi, ne ke për me mua dhe me djemë. Pjesë a i me vogël, nuk ta kam tjetur nga babaj. Ma si kam tjetur nga babaj shtëpi. Kam punuar në për shoku. Kam në për shoma. E, e ke punuar e hati, prandaj pjesë se kam punuar në belun. More vesh, kam rritur fëmit me magje, me kra. Edhe o kam punuar, kam punuar vetë ti, edhe o kam punuar. Kjo Edhe kanë zanë, me magje. E kam fëmijë në madhe, e kam 55 vjeqë. E po kongresh, ja u ka 2 milionë stërnatë. Jam 74 vjeqë. Kongresh, ja u ka 2 milionë stërnatë. Gjesë disë rrugë me fukonë. E vja në orë në ndakë. Gjesë disë me fukonë për rrugë. Nga mëndja jote. Nga mëndja jote që punonë këshu. E ju në këtë punon. Nuk ma kanë bërë fëmijë, asë nësë e djalit nuk ma kanë bërë. Ka punonë 3 milionë stërnatë. Nga mëndja jote të gjitha k Po ke kontribuar, o Shaqir, nuk po themi që s'ke kontribuar. Po tani 20 milion lek do t'ja kthesh djalit ti. 20 milion lekshin, ku t'ra gjesh? Po e që ti se piti 20 milion e të mjetë. Një djeta, aqë për 20 milion lek, po një djeta. Të lutem shumë. Ku është zonja eni? Pra është në orikum. I more lekët nga vitu. Dhe prona shumë e madhe. Dhe zotria thot, nuk është 20 milion lek shpia. Pra, ajo është shpi që mund të bëj shumë. Atere, zonja thot, eshes... Lekët e të tjera do t'ja pin ty. Ja pra, këtë thot zonja. More vesh, ato parat e mja që ke dhenë... Ja, ato që janë... I të Gjenova merë parat, nuk shesim shku. Ja, kërë kërëva se to... Popa, me aeroplan merë parat edhe... Këtë fëqiv vesh Gjenova. Shpit janë të tua. Këtë fëqiv Gjenova... Ja, kështu do të... Pra, je dakor të avat, të ndash me buri në këtë mosht je? Po të ndajem. Se dhe ti kështë rrugve në këtë mosh, 74 vjeqe, nuk ja kam borç. Nuk ja kam borç. Nuk e kërë burri ka shpia, e kërë kërë ka shpia. Jo, jo. E, në pas dhe kërë i kështë loja. Po, po. Në të qëmë, jam kurios. Ti ndalë top më fëmitu, në dërë tani e kam dalur, po tani e tutje nuk i ndalë më. O, hava, më shuaj një... Qikon ku do që nërosh. Të lutë, më shuaj një kureshtje. Djali ytë, flet me kunatin, se ka kunat. Do gjojnë në njerë në telefon? Nuk i kam rënë në qafë djali të drejtën, si kam thënë që se ka gruan, nuk duat të prishi familje në djali. Si kam thënë që ku je, ti, foli kunatit, edhe gruaja do mbaj nga vlaj, se ka vla. Jo, do mbaj nga vlaj, së mund të mbaj nga vlaj kur ju ka marë borgë, tani të lutëm. Do mbaj nga vlaj, jo. Si do mbaj nga vlaj, të ashti.